kam shtrirë si lypsi. Dhe kërkoj mëshirë. Bash, nuk kërkoj lëmosh, por bukurinë e lirë. Jo, nuk më duhet lëmosha, as paraja e as ari. Vash me duashti, qa pa ty me predvarri. Super vashe! Kjo është, këto herën e parë, para 17-18 vjetë, ja këmë thonë grusë të atë, meritës. Karon meritës! Misa është anë i roshën une!